Konferenca dyditore rajonale për përdorimin e qëndrueshëm të burimeve natyrore në rajonet e Sharit, Korab Koritnikut dhe Alpeve Shqiptare ka filluar në Mavrov duke mirëpritur mbi 100 pjesëmarrës, OJC lokale, biznes lokal, ekspert dhe përfaqësues të komunitetit nga Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe Kosova. Organizuar nga CNVP Maqedonia e Veriut me mbështetjen financiare të Pontit, kjo ngjarje e rëndësishme i kushtohet avancimit të turizmit të qëndrueshëm dhe mbrojtjes së biodiversitetit në rajonet Shar, Korab, Koritnik dhe Alpet Shqiptare. Konferenca u hap me një fjalim përshëndetës nga Nehat Ramadani, drejtor i CNVP Maqedonia e Veriut, i cili theksoi: "Vlera e veçante e konferencës është bashkimi dhe diskutimi në një vend këtu në Mavrov, me studiues të nderuar, praktikues, biznese, fermer dhe politikbërës nga i gjithë Ballkani." Është projekt ndërnacional që përfshin më tepër shtete. Si MVP me zyrat e saj, në bazë të projektit, do më thënë implementon nga Tirana, Shkupi, Prishtina, e kështu me radhë. Një prej aktiviteteve të shumta që i kemi ne si projekt, kemi mbështetje financiare për organizata lokale në këto katër partje ku edhe frekuentojnë të njëjtat. Deri tani kemi përkrah dikun 47 organizata lokale me mjete financiare të pakthyeshme, thjesht për të mbështet iniciativat natyrisht socioekonomike, por duke rujt natyrën. Çështja është të ruhet biodiversiteti, por prapë të punohet dhe të gjenerohen të ardhura për familjet e tyre. I pranishëm në këtë konferencë rajonale për përdorimin e qëndrueshëm të burimeve natyrore, ishte edhe zëvendës Ministri i Bujqësis Flakron Begjeti, i cili premtoi se Ministria do t'i përkrah nismat e tila. Prezenca jonë është për të mbështet të konferencë që ka të bëjë me, thënë, me pasurit natyrore, me produkte të ndryshme, jo drurore, me çaja, me tjera, edhe për t'i zhvilluar për të njëjtën rast, edhe për të patur kujdes për të ruajtur dhe mbrojtur, do të thonë, hapësirat e dy qendrave, do të thonë, gjithashtu për ta mbrojtur edhe diversitetin. Është një ngjarje shumë e mirë ku përbohet, do të thonë, prej disa veprimtarëve, do të thonë, që merren me këtë çështje, me profesor, me ekspert, të cilët i japin, do të thonë, pikpamjet e tyre, ku ne do të duhet paralelisht, domethënë, që këto zona, të cilat janë të mbrojtura, të krijojmë kushte, domethënë, që banorët e këtyre zonave në mënyrë individuale edhe të përfitojnë nga produkte jo drurore, në rastin konkret ku përmenden disa çaja, disa produkte organike, por edhe të njëjtën kohë ne të kemi kujdes, domethënë, që të mbrojmë natyrën. Miriam Dekoning, drejtoresh ekzekutive e Pontit, theksoi rëndësinë e përfshirjes dhe koordinimit të palëve të interesuara në zhvillim, menaxhimin dhe mirëmbajtjen e produkteve turistike të bazuara në natyrë, ndërsa ditën e dytë para të pranishmëve aktivitetet e tyre i prezantuan përfaqësuesit e organizatave jo qeveritare, të cilët kanë përfituar subgrante nga CNVP Pont.